Në masa, në e fruta në neve. Kjo është. Hasë jom qef, sale. Hasë pulli qik. Hasë pulli qik, se jom qef. Hasë pulli qik, vala. Zhit, do në pulli qik. Zhit, qindo, faqen e djath, mojtën dhe përnëll. Gjitë një ka tre faqen. E di dita. Faqen e tret. Më në fundë.